Edhe një herë përshëndetje për të gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ këtu në News24. Pa kohë para se të ishte seanca plenare, ministri gjerman për çështjet për Europën, Mikael Roth, i bën thirrje opozitës që të votojë ligjin e magjistratëve dhe të ndihmojë qeverinë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Deklarata e tij u bë në konferencën e përbashkët me shefin e diplomacisë shqiptare që preku gjithashtu negociatat që po zhvillohen me Greqinë, duke deklaruar se u folën çështje që dikur konsideroheshin si tabu. Çelja e negociatave në Bashkimin Evropian dhe rruga të cilën duhet të ndjekë Shqipëria përmes reformave dhe kushteve të vendosura nga Unioni kanë sjellë sërish në Tiranë brenda pak kohëve ministrin e jashtëm gjerman Mikael Roth për të takuar me homologun shqiptar Ditmir Bushati. I informuar në detaj mbi reformën në drejtësi dhe vettingun deri më tani, kreu i diplomacisë gjermane kërkon që ky proces të mos bllokohet, por të vijojë me zëvendësimin e njerëzve të rinj të drejtësisë. Apeli vjen pak orë para seancës së fundit të këtij sesioni parlamentar, ku do të jetë shansi i fundit për të zëvendësuar në shtator njerëzit e drejtësisë të larguar me vetting me magjistratët e rinj. Në qoftë se përmes një procesi të ndershëm dhe transparent, njëkohësisht dhe tepër strikt mbërrim në momentin kur na duhet të pushojmë prokuror apo gjykatës të caktuar, atëherë do të duhet që në një moment të mëvonshëm të kemi edhe gjykatës dhe prokuror të rinj, të cilët me ekspertizën e tyre do të duhet të mbushin këto boshllëqe. Duke i konsideruar të vështirë këtë proces, por mjaft të rëndësishëm për integrimin e Shqipërisë në BE, Roth apeloi për vetdije e ndërgjegjësim të klasës politike për të mos e rrezikuar atë. Pikërisht ky proces kaq i vështirë, por mjaft i rëndësishëm për Shqipërinë, kërkon nga njëra anë një masë të madhe të vetdijes dhe ndërgjegjësimit nga ana e qeverisë, por po kaq e madhe duhet të jetë ndërgjegjësimi edhe nga ana e opozitës. Ndaj do të dëshiroja të shfrytëzoja rastin t'ju drejtoja një apel të gjithë politikanëve të Shqipërisë të marrin përgjegjësitë e tyre në mënyrë që të mos rrezikojnë rrugën e Shqipërisë drejt integrimit evropian. Në konferencën e përbashkët për shtyp, shefi i diplomacisë shqiptare preku çështjen e negociatave me Greqinë, duke deklaruar se u folën pika që dikur konsideroheshin tabu. Jemi në tryezë qoftë për çështjen e kufizimit zonave detare, ashtu edhe për sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me menaxhimin e kufirit toksor, menaxhimin e incidenteve kufitare dhe piramidave. Ashtu si homologu grek Kocias, edhe Bushati hodhi kritika ndaj opozitës shqiptare, e cila sikurse ajo greke, sipas tyre, po bëhen pengesë për marrëveshjen mes dy vendeve. Po nga ana tjetër ka një strategji të orkestruar për ta mbajtur peng dhe për të mos lejuar që marrëdhënia shqiptare-greke të çlirojë energjinë që ajo mundet. Por këto kundërshtime sipas Bushatit tregojnë se puna mes palëve është në rrugën e duhur. Bashkia e Tiranës ka zhvilluar një tender fiktiv për blerje në uniformave të policisë bashkiake. Është kjo akuza që vjen nga Partia Demokratike për kryetarin e Bashkisë së Tiranës Veliaj. Në një deklaratë për media, zëdhënësia e serisë Blu Ina Zhupa thotë se firma që ka fituar tenderin është nën sekuestro për mos pagim taksash, si dhe ka vetëm një punëtor të deklaruar. Ky tender, sipas Zhupës, tregon qartë se Bashkia e Tiranës funksionon vetëm nëpërmjet korrupsionit. Është fakt që Erion Veliaj i ka dhënë 100 milion lek një kompanie e cila nuk ka paguar tatimet dhe ndodhet nën sekuestër. Dhe për këtë arsye, ky subjekt duhet ishte diskualifikuar që nga marrja pjesë në garë. Duke i dhënë 100 milion lek një kompanie që është në sekuestro për mos pagim taksash, Erion Veliaj ka shkelur menjëherë 2 ligje dhe disa vendime të qeverisë. Ky tender është fiktiv, sepse në të ashtu quajtur në garë kanë marrë pjesë 2 kompani. Njëra fituese Vojsava Zenela dhe operatori tjetër ekonomik Muça SHPK, i cili ka futur letrat vetëm për fasadë, se nuk ka paraqitur asnjë ofertë ekonomike për këtë tender. Kompania Vojsava Zenela ka deklaruar vetëm një të punësuar, pra një e vetë punësuar, që i duhet që të qep për një muaj rreth 4.000 artikuj. Nëse në këtë vend do të funksiononte një prokurori e pavarur dhe jo në kontrollin politik të qeverisë, Erion Veliaj, i cili ka dhënë urdhrin korruptiv dhe ata që e kanë zbatuar, sot duhet ishin në burg për tenderin hajdut të 100 milion lekë.
Kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka hedh dyshime se kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku ka zhdukur dosjet penale të ministrave dhe kryebashkiakëve socialist. Gjatë raportimit Markut në Komisionin e Ligjeve, pyetja e parë që unë i drejtova ishte: a keni dieni ju nëse prokuroria e krimeve të rënda ka patur në hetim dhe përgjigjem ministra, deputet dhe funksionar të Partisë Socialiste? Çfarë është bërë me ato dosje? Përgjigja edhe për këtë pyetje, si për gjithë të tjerat, ishte nuk e di. Pas kësaj, Paloka shtron pyetje nëse Arta Marku interesua të di, pasi ripërsërit kështu akuzat për zhdukje dosjesh në prokurori, Paloka ka një pyetje tjetër për Arta Markun. Do të përgjigjet prokuroria e përgjithshme e përkohshme, apo ajo vetëm firmën vë aty, nuk i tregojnë shenjën? Përmes një letre drejtuar kryetarit Kuvendit Gramoz Zoruçi, kryetari i grupit të PD-s, Edmond Spau, deklaron se opozita nuk do të dërgojë asnjë antar në komisionin parlamentar për mbikëqyrjen e vettingut në polici. Duke cilësuar procesin një farsë, PD shpreh se vettingu në Ministrinë e Brendshme duhet që të fillojë pikërisht nga ministri Xhafaj, të cilin e akuzon të lidhur me krimin organizuar dhe që refuzon të jetë subjekt i procesit të vettingut. Sipas Spaus, problemet e rënda që po kalon policia nuk mund të zgjidhen me një vetting fasad ndaj punonjësve të thjeshtë, madje do të mjaftonte baza ligjore që ishte në fuqi dhe zbatimi rigoroz i ligjit për policinë e shtetit për largimin e punonjësve të korruptuar apo të lidhur me krimin. Opozita shtron pyetjen se si një ministër i brendshëm që ka vëllai në burg dhe të dënuar për krim të organizuar, i kërkon një punonjësi të thjeshtë të policisë që të lërë detyrën për shkak se ka vëllain e dënuar për një kundravajtje penale. E diel tragjike për dy të rinj në vend, një 18 vjeçar nga Tirana nuk ja doli dot edhe pse u nxorr me shenja jete nga deti në gjirin e Lalzit. Ndërkohë batica vuri në rrezik jetën e 3 të rinjve në Velipoj. 29 vjeçari u përpoq të shpëtonte të fejuarën dhe motrën e tij. 29 vjeçari i cili humbi jetën në plazhin e Velipojës, Ervid Palaj, bashkë me të fejuaren e tij Lori Bardeli dhe motrën Ela Palaj, kanë qenë brenda në ujë afër lagunës së Vilunit, kur papritur ka ardhur batica. Deti i ka tërhequr në drejtim të tij, ndërkohë që 3 të rinjt kanë tentuar që të dalin jashtë, por nuk ja kanë arritur. Duke parë vështirësitë e këtyre 3 personave që po mbyteshin menjëherë, disa persona të tjerë të cilët ndodheshin në breg kanë hyrë për t'i shpëtuar ata. Fillimisht i kanë dhënë disa komordare 2 vajzave, duke menduar se 29 vjeçari do të arrinte të shpëtonte, por për fatin e keq, ai është mbytur nga batica, duke mos arritur që të dalë i gjallë nga deti. Ndërkohë që personat fillimisht kanë njoftuar për 2 vajzat, duke parë rrezikshmërinë dhe nuk e kanë menduar se 29 vjeçari mund të humbiste jetën. Me njëherë në vendngjarje kanë bërritur ambulanca, por pavarësisht ndihmës së parë së infermierëve, por edhe personave tjerë pushuesve që ndodheshin në breg, ka qenë e pamundur për t'i shpëtuar jetën. Ndërkohë nga sa mësohet, 29 vjeçari Ervid Palaj dhe fejuara e tij Lori Bardeli kishin rreth 6-7 muaj së bashku. Ervidi ka punuar njësi ndajq në zyrën sociale atje dhe kishte disa kohë që ishte i papunë. Teksa kjo ngjarje e rëndë ka ndodhur për familjen Palaj, ditën e diel, pas një jave, motra e tij, e cila ishte duke u mbytur në det, do të ketë dasmën e saj. Një dasëm që do ta kremtoj pa vëllain e saj, i cili humbi jetën në plazhin e Velipojës, duke u bërë viktima e dytë për këtë sezon turistik, paktën deri tani. Ndërkohë që në plazhin e Velipojës vazhdon që të mos ketë roje bregdetare, edhe pse disa herë është kërkuar vendosja e tyre, ende kjo gjë nuk është realizuar, duke bërë që tashmë të kemi edhe viktima, ndërsa me 10 të tjerë kanë rrezikuar që të mbyten në plazhin e Velipojës, pikërisht për shkak të mungesës së rojeve bregdetare. Kjo e diel ka qenë tragjike edhe për një të ri i cili u mbyt në gjirin e Lalzit. Policia e Durrësit bëri me dije se bëhet fjalë për 18 vjeçarin me inicialet FA. Mësohet se i riu pasi nxjerr nga deti është dërguar me urgjencë në spital, ku ka ndruar jetë. Fundjavat e kësaj vere përfundojnë çdo herë me bilance tragjike me të mbytur. Në plazhin e gjirit të Lalzit që popullohet çdo vere më shumë, nuk ka as roje bregdetare dhe as kulla vrojtimi. E teksa pushteti qendror dhe vendor bëjnë ping-pong me përgjegjësitë e njëri tjetrit, viktimat nga mbytyjet nëpër plazhet shqiptare mbeten thjesht statistika të ftohta.
Fundjava në jug të vendit është kthyer në stres për drejtuesit e mjeteve që kalojnë aksin Levan Fier. Fluksi i lartë i mjeteve në rrugën e ngushtë për shkak të mos përfundimit bypassit që do të lidhë autostradën e Vlorës dhe atë të Fierit, si dhe aksidentet e mundshme bëhen shkak për situatën e rëndë. Pasditja e kësaj të diele ka sjell fluks automjetesh në aksin nacional Fier-Levan. Kthimi i pushuesve nga zonat bregdetare ku kanë kaluar fundjavën ka bërë që automjete të shumta të kalojnë përgjatë pasdites së kësaj të diele pikërisht në këtë rrugë. E sikur të mos mjaftonte trafiku i rënduar për shkak të kthimit të pushuesve, edhe një aksident i ndodhur vetëm pak minuta më parë ka sjell edhe blokimin e lëvizjes në këtë rrugë. Me njëherë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur uniformat blu dhe specialistë e qarkullimit rrugor, të cilët aktualisht janë duke drejtuar edhe lëvizjen e automjeteve. Vetëm një ditë më parë, aksi i Fier-Levan është bllokuar sërish për shkak të fluksit të lartë të automjeteve. Pushuesit që drejtohen zonës bregdetare janë të shumtë në këtë periudhë dhe kjo është e vetmja nyje lidhëse mes veriut të vendit dhe zonave bregdetare jugore. Edhe ndërhyrjet e kryera në këtë aks kohët e fundit kanë bërë që të vështirësohet lëvizja e automjeteve. Fundjava ka sjell fluks lëvizjesh në doganën e Morinit. Gjatë fundjavës kanë hyrë në Shqipëri 25.000 persona, 19.000 prej të cilëve u thuan drejt Bregdetit shqiptar vetëm gjatë paradites së të dielës. Pika doganore po funksionon me 8 sportele duke eliminuar në këtë mënyrë krijimin e radhëve të gjata. Mira pushues dhe qindra automjete e autobus këtë fundjavë janë drejtuar Bregdetit të Shqipërisë për të kaluar fundjavën dhe pushimet verore. Nga të dhënat bëhet e ditur se numri më i lartë i shtetasve që kanë hyrë në Shqipëri përmes Morinit ka qenë nga Kosova, teksa nuk kanë munguar as ata nga Maqedonia e Malizi. Sipas të dhënave të policisë së kufirit, vetëm në 24 orët e fundit kanë hyrë në Shqipëri më shumë se 25.000 persona. Të dhënat nga pika doganore flasin për rreth 6.000 automjete. Vetëm në orët e para të ditës së diel në Morin kanë kaluar rreth 19.000 persona. Ka shkojna në Shqipëri. Për pushime? Një javë në Vlorë që të dikon. E udhtoni shpesh Shqipëri në rrugët e Shqipërisë? Para një javë kam qenë tash për s'dytë. Po mirë valla, mirë, autostrada e mirë, rruga e mirë, mirë. Tonat gjitha janë mirë. Ka bo infrastrukturë të mirë Shqipëria. Jemi të kënaqshëm. Shqipëni më mirë se në Kosovë. Pse më mirë se Kosovë? Ma siguri se në Kosovë kemi. Për të përballuar situatën dhe evituar krijimin e radhëve në kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës, uniformat blu të policisë kufitare kanë punuar me 8 sportele për të përpunuar sa më shpejt dokumentacionin e personave dhe automjeteve. Fluksi i lëvizjes është ndjerë përgjatë gjithë rrugës së kombit, e cila nga një korrikue në vijim monitorohet me patrulla të përbashkëta në mesin e policisë së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. I cilësuar si baroni i drogës, pasi në shtëpinë Trekaqe në Fushkuqe ju sekuestruan 18 kg heroin, gëzim çela rezulton të ketë në pronësi vetëm një shtëpi. Hetimi pasuror, sipas ligjit antimafia, e nxjerr të varfër. I njohur me nofkën baroni i drogës duket se ka mundur t'i kamuflojë mjaft mirë paratë e përfituara nga veprimtaria kriminale, për shkak se në hetimin pasuror të prokurorisë për krime të rënda, ai rezulton i varfër. Bëhet fjalë për gëzim çelën i dënuar. Edhe presim kronikën, do t'i rikthehemi më vonë, shkojmë drejt për së drejti në këto momente, zhvillohet seanca dëgjimore me gjyqtarin Ardian Dvorani, gjyqtar pranë gjykatës së lartë Tiranë, ndjekim. Mirëdita, çelin këtë seancë dëgjimore për subjektin e rivlerësimit zotin Ardian Dvorani me funksion gjyqtar në gjykatën e lartë të Republikës së Shqipërisë. Kjo seancë zhvillohet në zbatim të nenit 55 të ligjit numër 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë. Komisioni i pavarur i kualifikimit është një institucion kushtetues
që ka për qëllim promovimin e një sistemi të pavarur drejtësie, të çliruar nga korrupsioni, për të garantuar funksionimin e shtetit të së drejtës dhe pavarësinë e sistemit të drejtësisë, si dhe për të rikthyer besimin e publikut tek institucionet e këtij sistemi. Falenderoj mediat e pranishme në sallë dhe publikun e nderuar, duke i ftuar të zbatojnë me rigorozitet rregullat e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për marrëdhëniet me median, të cilat janë të njëjta me ato të përsëritura në seancat e mëparshme. Në rast se këto rregulla nuk do të zbatohen, nga ana juaj do të kërkohet shoqërimi jashtë kësaj salle mendimin e punojësve të shërbimit, duke mos lejuar më praninë tuaj në seancat e ardhshme. Filloj me prezantimin e trupës gjykuese për këtë çështje. Kjo trup gjykuese përbëhet nga unë, Roland Ilia, kryesues i trupës, zonja Etleda Qiftja, antare, si dhe zonja Firdes Shuli, relatore. Me cilësinë e vëzhguesit ndërkombëtar, në këtë seancë merr pjesë zonja Marie Tuma. Trupa asistohet nga sekretare gjyqësore zonjusha Ina Serjane. Vazhdojmë me verifikimin e subjektit të rivlerësimit. Ju lutem zotëri prezantohuni generalitetet dhe funksioni juaj. Nuk kam? Jo, mund të flisni ulur. Faleminderit. Unë jam Ardian Dvorani, jam gjyqtar i gjykatës së lartë. Për sa i përket identifikimit. Po, ju lutem paraqisni. Okej. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Dvorani, kjo trup gjykuese, si dhe vëzhguesi ndërkombëtar, kanë të drejtë ju drejtojnë pyetje, ndërsa ju në përputhje me pikën 3 të nenit 55 të ligjit 84/2016 keni të drejtë të refuzoni të përgjigjeni. Ju kujtojmë se i gjithë qëndrimi juaj do të merret në konsiderat gjatë këtij procesi në përputhje me nenin 48 të ligjit. Ju keni të drejtën e një përfaqësuesi, por me sa shoh do të përfaqësoheni vetë. Drejta përfaqësuesit është në bazë të nenëve 35-38 të Kodit Procedurave Administrative. Paraprakisht do doja që t'ju paraqisja një përmbledhje të shkurtër të procedurës së seancës dëgjimore, pa u futur në detaje, kuptohet. Në fillim fjalën e merr relatoria çështjes, zonja Shuli, pasi mbaron relatoria, ju si subjekt i vlerësimit mund të paraqitni qëndrimin tuaj në lidhje me shpjegimet e dhëna nga relatoria, më pas bëhen pyetje nga trupa gjykuese dhe ose nga vëzhguesi ndërkombëtar, nëse ka natyrisht, dhe pasi mbaron seanca pyetjeve dhe përgjigjjeve, subjekti mund të paraqes, pra ju mund të paraqitni qëndrimin tuaj përfundimtar për procesin e rivlerësimit. Ju kujtojmë se në zbatim të pikës 4 të nenit 55, mi bazën e cilit zhvillohet kjo seancë dëgjimore, kryesuesi i trupës gjykuese ka të drejtë ju kufizoj kohën e fjalës, kështu ju lutem të jeni sa më koncis dhe efikas në shpjegimet tuaja të mëvonshme. Tani ju lutem kamerave të dalin jashtë dhe të fiken mikrofonat. Sa i përket pjesës së mediave, ka përfunduar pra në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, po zhvillohet në këtë momente seanca dëgjimore ndaj Ardian Dvoranit, gjykatës në gjykatën e lartë të Tiranës. Ne rikthehemi edhe një herë lajmit që po ndishin pak më parë, i cilësuari si baroni drogës, pasi në shtëpinë Trekaçe në Fushkuqe ju sekuestruan 18 kg heroin. Gëzim Çela rezulton të ketë në pronësi vetëm një shtëpi. Hetimi pasuror, sipas ligjit antimafia, e nxjerr ato të varfër. I njohur me nofkën baroni i drogës duket se ka mundur t'i kamuflojë mjaft mirë paratë përfituara nga veprimtaria kriminale, për shkak se në hetimin pasuror të prokurorisë për krime të rënda, ai rezulton i varfër. Bëhet fjalë për Gëzim Çelën i dënuar me 10 vite burgim për akuzën e trafikut të narkotikëve, pasi 4 vite më parë në banesën Trekaçe në Fushkuqe u sekuestruan plot 18 kg kokainë. Nga hetimi pasuror i kryer në kuadër të ligjit antimafia, rezulton se Çela disponon një banesë në Fushkuqe të Kurbinit, në të cilën jetojnë 3 familje, dhe ende prokuroria nuk ka vendosur nëse për këtë pronë do t'i drejtohet gjykatës me kërkesën për sekuestro. Në krye të herës, hetuesit patën dyshime se ai dispononte edhe një supermarket në Tiranë dhe disa prona të tjera të paluajtshme, por një gjë e tillë nuk u provua.
Hetimi pasuror për të dhe personat e bashkëlidhur vion ende. Gëzim Çela është një person mjaft i njohur për drejtësinë shqiptare. Në nëntor të 2012 ajo arrestuan në Rinas por me argumentin se vuan nga një sëmundje e pashërueshme u lirua nga qelit e burgut. Më vonë u provua se kishte falsifikuar kartelën mjekësore dhe u la në arrest shtëpie. Por kur policia arretoi shtëpinë e tij në Fushkuqa, ai ishte zhdukur pa gjurmë. Në qershor të 2014 në vilën e tij u gjet dhe sekuestrua një sasi prej 18 kg heroin, një sasi e vogël hashashi dhe armë të ndryshme. Por ai ja doli tu shpëtonte prangave të policisë. Me vendim të gjykatës së apelit për krime të rënda, ish oficeri i forcave speciale është dënuar me 10 vite burgim. Gjykata e Krujës liron me kushtin dritë Rajon, i dënuar me 8 vite burgim për akuzën e trafikut të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim. Raja u arrestua në vitin 2014 bashkë me disa persona të tjerë në kuadër të operacionit koduar Viluni. Hetimet rezultoi se grupi kriminal trafikonte drogë nga Shqipëria drejt Italisë. Skafet e ngarkuara me hashash niseshin nga zona e Vilunit. Dy të rinj janë arrestuar dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi dyshohet se janë autor të një sërvjedhjesh në Dibër. Në pranga ka rënë 31 vjeçari Resmi Jakimi dhe Egert Jakimi, 27 vjeç, të dy banues në Shupenc të Bulqizës. Ndërkohë është shpallur në kërkim një 24 vjeçar me inicialet VR. Sipas policisë, këta shtetas akuzohen për vjedhjen e 60 litra karburant në një kamion, si dhe kanë tentuar të vjedhin një banesë në fshatin Burim në Maqellar. Në cilësinë e provës materiale, policia sekuestroi 3 bidona plastik, veshje që dyshohet se janë përdorur nga autorët, kaçavida dhe një aparat celular. Në vijim të hetimeve u zbulua se ky grup ka kryer disa vjedhje të tjera të banesave baktive e dyqaneve në Maqellar të Dibrës. Moslëshimi i kuponit tatimor u ka kushtuar shtrenjtë bizneseve në Bregdet në pikun e punës së tyre gjatë sezonit veror. I rikthemi vetëm pas pak sepse do të shkojmë të radhë drejt për së drejti në presidencë. Janë disa artistë të mbledhur, të cilët i kanë drejtuar një letër presidentit të Republikës. E ndjekim. Shqyrtim dhe korrigjim në parlament të ligjit për caktim të procedurës veçantë për negocim dhe lidhjet kontratës me objekt, projektimi dhe realizimi i projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar, si në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, parimet juridike dhe themelet morale të ndërtimit të shtetit demokratik. Kërkesë për takim zyrtar të një përfaqësie të Aleancës për mbrojtjen e teatrit në institucionin e presidencës me presidentin e Republikës. Shkurtimisht, po ju lexoj një përmbledhje pa kaluar në teknikalitetet që i kemi drejtuar presidentit, por kërkesat kryesore. I nderuar zoti president, në emër të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, një grupim që bashkon disa organizata jo fitimprurse, jo partijake dhe lëvizje qytetare, si edhe shumë aktivistë civil, po ju ridrejtohemi me një letër të dytë brenda pak ditësh, duke ju paraqitur argumente shtesë dhe shqetësimin qytetar në lidhje me nevojën për kthim për rishqyrtim të ligjit miratuar nga Kuvendi, për caktimin e procedurës veçantë për negocim dhe lidhje së kontratës me objekt, projekti dhe realizimi i projektit urban dhe godinës së re të teatrit kombëtar. Zoti president, si asnjë vend demokratik në botë, Shqipëria gjendet pa gjykatë kushtetuese, ku mungon kvorumi, jo thjesht për të shqyrtuar ligjet, por edhe për t'i regjistruar si ankimime, pasi në këtë moment gjykata është jo vetëm jashtë funksioneve juridike, por dhe atyre minimale administrative. Sikur ky të jetë ligji më i mirë në botë, jurisdiksioni dhe fryma e kushtetutës sonë e kërkon që çdo ligj mund dhe duhet të jetë ankimueshëm për parim. Ju si president jeni garanti kushtetutës, garanti drejtave tona qytetare dhe ligjore, por në çdo rast, kushtetuta jonë ja ka lënë gjykimin mbi kushtetshmërinë ligjit gjykatës kushtetuese. Pra, në kushte normale ju do të ishit filtri i parafundit në proces, por në kushtet kur gjykata kushtetuese nuk është një opsion real, ku ne si qytetarët mund të kërkojmë të gjykohet çështja, atëherë përgjegjësia mbi ju është vendimtare. Ju tashmë jeni filtri i fundit dhe final në mungesë gjykatës kushtetuese. Ndaj ne si qytetar kërkojmë nga ju që ta ktheni atë për rishqyrtim. Zoti president, ligji që ju keni në zyrë është i shtrëmbruar në frym, pasi në vend që të jetë një mekanizëm juridik që t'rregullojë marrëdhënie shoqërore në tërësi, ky ligj është i ndërtuar në formën e një kontrate komerciale me fitues të përcaktuar,
dhe me vlefshmëri për disa mijëra metra katror. Me këtë ligj shkelet balanca mes pushteteve pasi kuvendi kthehet në një zyrë që miraton me vul leje ndërtimi që vijnë me porosi nga qeveria, duke shkelur edhe ligjet që ka miratuar vetë për koncesionet dhe për partneritetin publik-privat, ligjin për prokurimet dhe shumë ligjet të tjera. Zoti President, nga Brukseli kanë ardhur 2 seri pyetjesh dhe kërkesash për informacion, drejtuar qeverisë, që do të thotë se tashmë çështja ka marrë për masa evropiane. Ne mund t'ju konfirmojmë këtë fakt nga takimi që kemi pasur me zyrën e delegacionit evropian dhe presim nga institucioni juaj të njëjtin interesim për informacionin në lidhje me këtë çështje kyçe për të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Duam t'ju kujtojmë se 2 organizata nga më prestigjioset në Evropë për ruajtjen e trashëgimisë dhe kulturës, Europa Nostra dhe Docomomo, e kanë shpallur teatrin kombëtar dhe atë eksperimental si objekte të trashëgimisë evropiane, duke ngritur alarmin tek institucionet ekzekutive për goditje ndaj trashëgimisë. Në ndërtesat që Ministria e Kulturës i ka shpallur si të pavlera, përveç teatrit kombëtar, janë themeluar institucionet më elitare të vendit, si Instituti i Shkencave, sot Akademia e Shkencave, Filharmonia Shqiptare, sot Teatri Operës dhe Baletit, Estrada e Tiranës, sot Teatri Metropolit, Cirku i Tiranës, sot Cirku Kombëtar, Instituti i Lartë i Arteve, sot Universiteti i Arteve, Teatri Kombëtar i Komedisë, sot Teatri Kombëtar Eksperimental, por mbi të gjitha, dhe që ka rëndësi kapitale për kujtesën e kombit, është zhvilluar gjyqi i parë politik i diktaturës komuniste ku janë dënuar me vdekje 19 pafajshëm dhe burgosur 40 të tjerë. Shkojmë jashtë ambienteve të parlamentit. Këtë radhë është Luan Rama nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ndjekim deklaratën e tij. Miratimin të ndryshimeve kushtetuese të mos lejonte krijimin e kësaj situate që edhe një herë theksoj është skandaloze. Është skandaloze sepse në momentin kur nuk ekziston gjykata kushtetuese, kuvendi, qeveria dhe gjitha institucionet e tjera duhet të pushojnë funksionimin e tyre, sepse gjykata kushtetuese është kontrolli dhe garanti i kushtetutshmërisë së veprimtarisë së këtyre institucioneve të tjera. A keni ju komunikime Partinë Demokratike? A janë ata gati të ulen në këtë tryezë diskutime që ju propozoni apo s'keni ndjeni për këtë çështje? Ne jemi pjesë e të njëjtës opozitë dhe padyshim misioni i opozitës është kthimi i normalitetit në funksionimin e institucioneve kushtetuese në vend, përshpejtimi i ritmeve të reformës në drejtësi, e cila nuk është një sfidë individuale dhe as parciale. Reforma në drejtësi është një sfidë kombëtare dhe si e tillë ka nevojë për angazhimin e gjithë aktorëve politik, parlamentar dhe jo vetëm kaq. Zoti Rama, pse nuk e bëhet më para këtë propozim, po pikërisht sot në ditën e fundit të kuvendit, punimeve të kuvendit? Nuk ka ndonjë radhë të përcaktuar se kur duhet thënë një ide apo një propozim, e rëndësishme është që propozimi të jetë racional dhe të gjejë mbështetje për ta bërë atë funksional. E para, e dyta, ne në vijimësi prej shumë kohësh kemi kërkuar, dhe unë madje e kam thënë shpesh herë, kemi kërkuar që dialogu si institucion në jetën dhe në funksionimin e parlamentit duhet të jetë serioz, i vazhdueshëm dhe i orientuar tek problemet e mëdha me të cilat përballohet e gjithë shoqëria shqiptare. Është e gatshme LSI të dialogojë me PD-n pa Partia Demokratike dhe nuk do të kthejë përgjigje. Do të uleni ju me Partinë Socialiste për të diskutuar për paketën e ndryshimeve të reformës në drejtësi, sepse ky është një skenar déjà vu i parë edhe 2 vjet më parë, kur ju vetëm me Partinë Socialiste votuat ligjin për vettingun apo një pjesë tjetër të reformës në drejtësi. E para për déjà vu. Ne nuk kemi asnjë arsye të paragjykojmë, pra unë nuk flas me nëse. Në politikë dhe në media nuk ecet me nëse. Të presim cili do të jetë qëndrimi, por në të gjitha kontaktet dhe në bashkë funksionimin si opozit, edhe Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet e gatshme për një dialog real, institucional, parimor dhe funksional që zgjidh të gjitha problemet e reformës në drejtësi. Edhe njerë po e them, duhet ta kuptoni që jemi përballë një kolapsi institucional. Do të bllokohen gjykatat dhe pastaj ligjin do ta bëjnë bandat dhe kriminalët që për shkak të mos funksionimit të sistemit drejtësisë, por dhe për shkak të suportit politik, nuk mund ta llogarismë se çfarë mund të bëjnë. Është e gatshme të ulet LSI në tryezë pa Partinë Demokratike? Unë po flas për një tryezë funksionale dhe nuk gjykoj
që çështjet e rëndësishme të reformës drejtësi mund të zgjidhen në mënyrë të njëanshme. E para, e dyta, duhet rikthehemi tek mesazhi i 2 viteve më parë të 21-22 korrikut të 2016-s, kur i miratuam ndryshimet kushtetuese me konsensus të plot dhe kur ram dakord që e tërë paketa apo korpusi i ligjeve që ka të bëjë me reformën në drejtësi do të duhej miratuar me partneritet dhe konsensualitet dhe transparencë në të gjitha palëve. Këtu jemi në këtë situatë skandaloze për shkak të arbitraritetit, arrogancës dhe njëanshmërisë e cila natyrisht koston më të madhe e ka mbi vendin, mbi funksionimin e institucioneve, por padyshim kjo është një kosto e madhe edhe për vetë majorancën që ka vepruar me këtë gjuhë arrogancë deri sot. Është një moment reflektimi, unë e thash dhe në kuvend, duke konsideruar Leoni për një çast të abstragoj të drejtë qëndrimin e tyre që për gjithçka fajsojnë opozitën, bëra pyetjen, po majoranca vetë nuk ndjen ndonjë përgjegjësi, po majoranca vetë nuk ka arsye të reflektoj përballë kësaj situate skandaloze dhe të gjithë të gjejmë atë çfarë është e rëndësishme për të përballuar edhe një herë theksoj situatën e emergjencës kombëtare. Është e turpshme që Shqipëria sot është pa gjykatat e saj më të larta, ashtu siç është e turpshme dhe unë jam pro procesit vettingut që të gjithë gjyqtarët e inkriminuar dhe të korruptuar të flaken jashtë sistemit dhe të përgjigjen ligjërisht. Ashtu sikundër, do duhet të përgjigjen ligjërisht, jo vetëm gjyqtarët dhe prokurorët, por të gjithë funksionarët shtetëror, cilëdo qofshin ata që kanë probleme me ligjin, pavarësisht se në ç'krah janë, pavarësisht se në ç'krah kullosin dhe pavarësisht se në çfarë krahu votojnë. Zoti Rama, Partia Demokratike ka theksuar që përpara se të ulen konsensus duhet të rikthehen tek 22 korriku, pra para 2 vitesh. Ju si mendoni? Më lejoni me shumë sinqeritet ju ndihmoj ta kuptoni atë që sapo thash. Që do të thotë mesazhi i 21-22 korrikut të vitit 2016 që me konsensus dhe në frym partneriteti miratuam ndryshimet kushtetuese është logjika dhe rruga në për cilën duhet ecin të gjithë faktorët politik, duke lënë mënjan interesat partijake, interesat e pushtetit për të bërë të mundur funksionalizimin e institucioneve të shtetit. Partia Socialiste kur kishte Parti Socialiste dhe kur unë kam qenë antar i saj, ka patur një kredo parimore të artikuluar nga ish kryetari Fatos Nano, i cili thoshte të lëshojmë pushtet për të bërë shtet. Këta të sotmit, në fakt, po shkatrojnë shtetin për të forcuar pushtetin. Zoti Rama, edhe një pyetje lutem, a do të dërgojë LSI emrat e saj tek nën komisioni i kuvendit që mbikëqyr vettingun në polici? Ne do të jemi të pranishëm ashtu siç kemi qenë me kontributin ton gjithkund ku i shërbehet reformave të mëdha, reformës në drejtësi dhe luftës kundër krimit, korrupsionit dhe çdo shfaqje kriminale. Pra, ne kemi votuar ndryshimin, e kemi votuar ligjin dhe kemi kontribuar me ndryshime përmirësuese në ligjin për vettingun në policinë e shtetit, kështu që ne nuk jemi institucioni i bojkotit, ne jemi institucion, pra Partia Lëvizje Socialiste për Integrim, është institucioni dialogut, është institucioni bashkëpunimit, është institucioni integrimit dhe mbi bazën e këtij konstruktiviteti ne jemi të gatshëm të kontribuojmë për të zgjidhur të gjitha problemet e akumuluara prej arrogancës dhe papërgjegjshmërisë së majorancës. Faleminderit dhe juve. Deklaratë për mediat jashtë ambienteve të parlamentit e quajti situatën skandaloze në momentin që nuk punon gjykata kushtetuese, ka thënë ai, të gjithë institucionet duhet të pushojnë së funksionuari, sepse jemi përballë një kolapsi institucional, pas pak pa gjykata ligjin do ta bëjnë bandat. Nuk e di nëse regjia më njofton do të kemi apo jo një tjetër lidhje me Marcela Karapançon, e cila ndodhet atje. Vetëm pas pak do të mund ta kemi, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.
Kthehemi drejt për së drejti me lajmet, mos të shihemi kuponit tatimor u ka kushtuar shtrenjtë bizneseve në Bregdet në pikun e punës së tyre gjatë sezonit veror. Gjatë kontrollit të ushtruar në 185 subjekte, vetëm ditën e shtunë, tatimorët kanë bllokuar për një periudhë një mujore 7 komplekse turistike. Subjektet e bllokuara janë Tropical Resort Durrës, Pirat Dërmi, kompleksi San Pietro Golem Durrës, restorant Kalaja e Tetovës, zona e plazhit Iliria në Durrës, restoranti Bizza Gjeri Lalcit në Durrës, marketa Bolena në Sarand. Këto biznese që janë gjetur në shkelje të përsëritura të ligjit për lëshimin e kuponit tatimor. Ndërkohë, për 82 biznese të tjera, administrata tatimore ka vendosur gjoba në vlerën e 2.4 milion lekëve. Tashmë edhe Pogradeci do të ketë festën e tij, pikërisht festën e Teto Olgës. Duke filluar nga ky vit dhe në çdo sezon turistik, qyteti liçenor do të organizojë këtë festë. Synimi i festës është prezantimi i produkteve të zonës. Ministri Klosi tha se këtë vit turizmi do të bëjë një kthes të madhe. Olga, po na me Olga të takojmë. Faleminderit, po jemi vonë. Hajt rini me shëndet. Uskëmbar. Një ndër filmat më të bukur shqiptar, Zonja nga qyteti, është xhiruar pikërisht në Tushemisht. Personazhi kryesor dhe i fiksuar në mendjen e publikut ishte Teto Olga, i luajtur mjeshtërisht nga aktoria e madhe Violeta Manushi. Për këtë arsye tashmë Pogradeci do të ketë çdo verë festën e Teto Olgës. Për 3 net me radhë Teto Olga pushtoi sërish Pogradecin. I pranishëm në aktivitet ishte edhe ministri Blendi Klosi, i cili tha se këtë vit turizmi do të shënojë kthesën e madhe. Sipas tij, festa synon argëtimin e turistëve, por edhe njohjen e tyre me produktet e zonës. Kjo është gjithë ajo kërkesa me smajl, me buzëqeshje, me afrimin e më shumë tradite, ne duam të afrojmë më shumë orë të shpenzuar në turizëm. Ne duam që institucionet se ky i fshatit të Shëmisht të kthehen në modele për 100 fshatra, e nga 100 fshatra dhe 100 fshatra tjera dhe 100 fshatra tjera, për të kuptuar që Shqipëria nuk më është vetëm qytet. Shqipëria nuk është vetëm bashkia e bukur e Pogradecit apo bashkia e bukur e Korçës. Shqipëria janë dhe zonat rurale. Dhe kemi shumë mundësi që zonat si kjo e Tushemishtit ne të prodhojmë modele të zhvillimit ekonomik. Aktiviteti u përshëndet nga kryetari i Bashkisë së Pogradecit Eduard Kapri dhe deputeti Eduard Shalci. Ata premtuan se festa do të kthehet në traditë, si dhe do të ketë investime të reja. 90 ankesa janë regjistruar këtë vit në zyrën e ankesave të konsumatorëve për ndotje nga aktiviteti i guroreve në fushkruj. Por teksa askush nuk ka reaguar për evitimin e fenomenit, ndotja po krijon një imazh të keq edhe tek turistët që udhtojnë drejt krujës. Strukturat shtetërore dështojnë mbrojtjen mjedisore në fushkruj, teksa guroret dhe subjekte të tjera ndotëse vijojnë aktivitetin e tyre të pashqetësuar për dëmin që po shkaktojnë. Përkundër faktit se kemi të bëjmë me një krim mjedisor, përballëti në fushkruj të gjithheshten, teksa turistët që udhtojnë drejt qytetit historik të Krujës fillimisht përballen me një situatë të tillë. Banorët e zonës të cilët janë ankuar tashmë nuk reagojnë më, teksa kanë humbur shpresën se dikush ndalon situatën mbytëse, e cila edhe pse e konsideruar krim nuk pengohet. Hasan Stafa, drejtori i zyrës së ankesave të konsumatorit në Shqipëri, thotë se vetëm gjatë këtij viti banorët e fushkrujës kanë bërë 90 ankesa për këtë problem. Jemi në pikull në sezonit turistik, aty ku mira të huaj dhe lëndët vizitojnë qytetin historik dhe kulturor të Krujës, dhe sa po futen në fushkruje të ndeshën me probleme më të mëdha ambientale të ndotjes. Dhe këtë ndotje kryesisht vjen, është ndotja që vjen nga detyrimet e tregut, është ndotja ambientale që vjen nga 2 fabrikat e çementos, si dhe janë të gjitha ndotjet e tjera që vijnë nga karrierat e guroreve, të cilët nga 24 vazhdojnë të ndosin këtë ambient. Nëse do të referohemi të dhënave, të shohim se së paku në rrethin e Krujës ku 6 mujorin e parë janë mbi 90 ankesa, dhe këto ankesa kanë të bëjnë me këtë kontaminim të ajrit, të mjedisit, të ujit dhe të gjithë elementet e tjera që qytetarët marrin çdo ditë. Fushkruja është peng i guroreve dhe vatra e ndotjes mjedisore përballë të cilës të gjithheshten, përkundër show që organizohet her pas here para kamerave.
Ndërtimi i rrugës Gram-Shmoglic la pas dëme që banorët e zonës po i vuajnë ende. Dëmtimi i banesave mban në akt shumë familje. Një prej tyre është edhe familja Neziri, e cila jeton në kushte ekstreme varfërie. Edhe pse kanë kaluar 7 vite, pasojat nga ndërtimi rrugës Gram-Shmoglic vijojnë ende të rëndojnë mbi banorët e fshatit Kodovjat. 7 antarët e familjes Zeneli prej ndërtimit të rrugës gdhien ngrysen me ankthin e shembjes së banesës, si pasojë e dëmtimeve që pësoi bashkë me shumë banesa të tjera nga shpërthimet dhe tronditja që shkaktonin mjetet e rënda. Shpejtësit që shihni janë mjaft kushtet vështira. Na i shemi punimet me gjatë që bënë të lartë, rullat. Jo ankuam në komunë, asnjë gjë fare, ankuam te inxhinieri i rrugës, asnjë gjë fare. Pa erdhi pa italiani, me gjithë një inxhinier tjetër, shikuan kështu, ta s'kem të bëjmë ta. Ikën. Ato duket njëri huaj jashtë, s'ka qenë aq. Si gjithmonë që sa vjen vit, ato dhe makina kalojnë me makina të ndërtë shtëpia. Kalojnë makina të rënda, ato të llaçit, ato që kalojnë, ka makina të rënda, sa që gjata këtu është. Që kalojnë njerëzit. Po ju ballon njoftuar që do bëj rruga dhe do Jo, fare, nuk kam njoftim. Njoftim të nuk kem pas. Familja Zeneli jeton në kushte ekstreme të varfërisë. Të ardhurat e vetme për këtë familje janë ato që siguron njërin nga fëmijët përmes mbledhjes së bimëve medicinale. Përkundër dëmit të shkaktuar, askush nuk i është përgjigjur banorëve fatkeq, që edhe pasi kanë kaluar 7 vite, presin sërish për ndihmë dhe dëm shpërblim, që duket se nuk do ta marrin kurrë. Fermerët në zonat veriore po orientohen drejt kultivimit bimëve medicinale dhe aromatike. Në Puk, kultivimi i manaferrës, së butë, mjedrës dhe bimëve të tjera po gjenerojnë të ardhura për banorët e veriut. Ndjekim njëri historinë e një fermeri që po tenton agroturizmin. Banorët e zonave rurale në veri të Shqipërisë po orientohen drejt kultivimit të bimëve medicinale dhe aromatike, të cilët kanë kosto më të ulta dhe fitime më të mëdha se sa kulturat tradicionale. Ne jemi në njërën nga fermat e cila ka vetëm 3 vite ku eksperimentohet, por duket se fermeri Gjemal Dervishi këtë vit pret fitime të kënaqshme nga manaferra, nga mjedra, por edhe kulturat e tjera të kultivuara nga bimet medicinale. Ka shumë vite që merrem me kultivimin e bimëve medicinale. Përparësi ka dhënë dhe nga eksperimentet e kryera rigoni kuq dhe rigoni bardh zvicerian janë shumë mirë me prodhime shumë të mira. Siç e shihni, edhe manaferra është në vitin e 3 të prodhimit dhe përkohësisht si fillim është shumë i mirë. Fermeri Gjemal Dervishi në fshatin Blerim është thyrë në një pikë ku marrin eksperiencë shumë fermerë të tjerë të zonës veriore, ndërsa ai ju apelon të gjithë banorëve në zonat veriore të kultivojnë bimë mjekësore dhe aromatike, pasi kostot janë më të ulta ndërsa fitimet më të mëdha. Unë ju bëj thirrje gjithë fermerëve që të shikojnë mundësinë e kultivimit në fermat e tyre, pasi fitimi është shumë herë më i madh dhe ka një kosto më të ulët për prodhimin e tyre. Krahas këtyre produkteve, po punohet për certifikimin e gështenjës dhe kërpurdhës si produkte bio, çfarë do të rrisë të ardhurat për banorët e zonave rurale në veri. Ideja është për të certifikuar 2 produkte, për të filluar me 2 produkte. E para pra është gështenja e trunit dhe e dyta është kërpurdha, ku janë përfshirë disa zona. Agropuka po synon që fermat të harmonizojë dhe me zhvillimin e agroturizmit, ku çdo fermë duhet të organizojë pritje për pushuesit në ditë të caktuar të javës me ushqime tradicionale dhe produkte organike. Pushuesit kanë tashmë destinacionin prestigjos turistik Buz Adriatikut në këmbët e malit të Robit në Gole. I ndërtuar mes pishave Prestige Resort me 3 pishina është bërë zgjedhja numër 1 e pushuesve shqiptar dhe të huaj. Vendi ideal për të kaluar këto ditë nxehta gjendet jo larg Tiranës në zemër të Golemit. Prestige Resort edhe këtë fundjavë ka pritur qindra pushues duke u bërë destinacioni tyre i preferuar. Teksa relaksojnë pranë pishinave e pishave gjysmë shekullore, pushuesit thonë se zgjedhin që ditët e nxehta t'i kalojnë pranë Prestige Resort. Resort Prestige është vendi i preferuar i fundjavave. Si që shikoni dhe vetë, është masë e bukur, më pëlqen organizimi, pishinat, qetësia, ushqimi është tepër special. Vajzat e mia vinë me dëshirë këtu çdo fundjavë. Më pëlqen jashmasë këtu. Ju a sugjeroj të gjithëve. Është një resort shumë fantastik, shërbimi është i mrekullueshëm, ushqimet janë shumë të mira, shërbimi.
Pishina është shumë e qetë, i plotëson gjitha kriteret që duhet të ketë një resort perfekt. Vini fundjavave, zgjidhni detin, pishinat, çfarë? Pishinën. Po këta më të vegjë. Ndryshe nga hotelet apo resortet përreth, Prestige Resort ka 3 pishinat të cilat po shfrytëzohen në këto ditë nxehta korriku nga shumë pushues. Ajo që e bën të veçantë është fakti që njëra prej pishinave është me ujë deti, ndërsa një tjetër u është rezervuar vogëlueshve. Prestige Resort i plotëson të gjitha dëshirat e klientëve duke bërë për vete edhe pushuesit më kërkues. Sokaku i të marrëve shfaqja ansamblit popullor që bën bashkë karakteret e veprave të Kadares me gjuhën e këngës, valleve dhe muzikës erdhi këtë javë për art të dashësin në Gjirokastër. Ansambli pritet të performojë në disa qytete në jug të vendit. Sokaku i të marrëve dërgon në Gjirokastër trupën e ansamblit të këngëve e valleve popullore në një premierë absolute, krijimtaria së cilës ishte frymzuar nga vepra e Kadares kronik në gur. E sjell si një retrospektiv vjetësore, artistët e trupës së ansamblit përcollën tek publiku krijimet e përshtatura për krahinën e jugut me muzikë përfaqësuese nga përmeti në Gjirokastër. Shfaqja është pasuruar me materiale të reja që janë shkruar enkas për këtë premier, të mirëpritur nga publiku vendas dhe ai huaj. Siç e dini, institucioni jon ka disa javë që është në turin e tij me koncertet Opera në Jeans dhe sonte është radha e Sokakut të marrëve, premierës absolute të ansamblit të këngëve dhe valleve, i cili ka përfshirë në këtë program gjithçka të bukur ka tradita jon muzikore, koreografike e jugut. Dhe kjo është në fakt një spektakël që ansambli popullor i këngëve dhe i valleve e organizon, basi ka bërë tashmë një tjetër performancë vitin e kaluar me temë nga folklori i veriut dhe tashmë ishte Gjirokastra ajo që i tërhoqi më shumë artistët me një skenar krejt veçantë që zhvillohet midis shtëpive gjirokastrite dhe Odeonit si skena finale që i mbledh gjithë. Shfaqja e trupës së ansamblit popullor e qeli si parin e vet 2 ditë më parë me interpretimet në shtëpitë e vjetra gjirokastrite që kanë mbajtur gjallë traditën popullore. Përpara se ta mbyllim edicionin informativ, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen tonë Klodiana Lala, lidhur pikërisht me 2 seancat dëgjimore që janë zhvilluar sot në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit për Astrid Faqollin, gjyqtar pranë gjykatës së rrethit gjyqësor të Tiranës dhe Ardian Voranin, gjyqtar pranë gjykatës së lartë të Tiranës. E kam në lidhje të drejtë për drejtë. Klodi, cilat janë detajet më të fundit? Përshëndetje Senata, Ardian Vorani është gjykatësi i lartë i radhës i cili në fakt po përballet me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit. Zotit Vorani është paraqitur personalisht për të përballur me organet e vettingut dhe për dhënë shpjegimet e tij në seancë dëgjimore publike. Në raportin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit thuhet se ILDKPI ka raportuar se zotit Vorani ka kryer fshehje pasurie, ka bërë deklarim pasakt, por sipas KPK-s ILDKPI nuk ka shprehur nëse ka mungesë burimesh të ligjshme. Sa i përket pasurisë, sipas komisionit, zotit Vorani ka në pronësi një apartament 120 metër katror në kryeqytet të blerë në vitin 2001 me vlerë $34.000. Lidhur me këtë pasuri, theksoi komisioni, deklarimet e subjektit janë të katror privatizuar në vitin 1993 nga babai. Gjithashtu Në 1995, këtë lutem Senata, me lërë se dua të sqaroj pikërisht atë që ILDKPI e ka konsideruar si fshehje të pasurisë. Renditur të gjitha këto pasuri, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit deklaron se ka burime të jashtëzakonshme financiare, deklaratat janë sakta dhe nuk ka fshehje pasurisë. Po çfarë ka ndodhur në rastin e zotit Vorani dhe cila është pika e tjerë? Komisioni thotë se
LDKP ka konsideruar si fshehje pasurie faktin që në deklaratën veting zoti Dvorani nuk ka deklaruar llogari bankare në emër të tij, të bashkëshortes dhe fëmijëve. Bëhet fjalë për një shumë prej 9.9 milion lekësh dhe LDKP-ja sipas komisionit e ka konsideruar këtë fakt fshehje, por ndërkohë nuk ka kryer hetime të thelluara dhe nuk ka kërkuar shpjegime nga subjekti i rivlerësimit. Çka do thotë, sipas komisionit, të gjitha këto llogari janë deklaruar ndër vite në deklaratat periodike, por nuk janë deklaruar në deklaratën veting. Ndërkohë, sa lidhur me këtë fakt, zoti Dvorani deklaroi se bëhet fjalë për disa pasaktësi, sepse në momentin në komunikimin e parë që ka patur me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit në dhjetor të vitit 2017 ka konstatuar se nuk gjendeshin llogaritë, të cilat në deklaratën fizike i kishte shënuar, por në deklaratën veting të depozituar në rrugë elektronike pranë Komisionit Pavarur të Kualifikimit, mungonin 4 faqe me të gjitha llogaritë bankare dhe të dhënat konkrete, si në emrin e tij, të bashkëshortes apo personave të bashklidhur me to. Zoti Dvorani akuzoi LDKP-in se për gjatë kësaj kohe, pra gjatë hetimit dhe gjatë kohës që ka përpiluar raportin, nuk ka patur asnjë komunikim me të, nuk e ka thirrur për të dhënë shpjegime, e për këtë arsye, sipas zotit Dvorani, raporti i LDKP-is është i pasakt, ndërkohë u pajtua me të gjitha gjetjet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Ndërkohë, për ta përmbyllur, të gjitha gjasat janë që zoti Dvorani ta kaloi me sukses testin e vetingut, për faktin se ai rezulton pa probleme në figurën morale dhe aftësitë profesionale. Sipas DSIK-s, zoti Dvorani është i përshtatshëm për vijimin e detyrës, nuk ka asnjë dyshim për përfshirje të tij në korrupsion dhe lidhje me eksponent të krimit të organizuar. Sa u përket aftësive profesionale, ndaj tij janë depozituar 8 ankesa, të cilat nuk kanë rezultuar të bazuara, por ndërkohë duhet saktësuar se zoti Dvorani është një rast në fakt specifik, aty ka përfunduar mandati 4 vite më parë dhe pavarësisht se ka një vendim të gjykatës kushtetuese që ai të lërë detyrën e antarit të gjykatës së lartë, zoti Dvorani vijon edhe sot të qëndrojë në këtë detyrë, ka kandiduar për një vend në gjykatën kushtetuese sepse pretendon se është kushtetuta ajo që ja lejon të qëndrojë në detyrë deri në zgjedhjen e pasardhësit. Është në këto momente duke bërë mbrojtjen e tij zoti Dvorani dhe në përfundim me shumë gjas mund t'jap edhe në një deklaratë për media. Ndërkohë sa i përket Astrid Faqollit, antar i gjykatës së Tiranës, kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor, në fakt të gjitha gjasat janë që edhe zoti Faqolli ta ka përcej me sukses testin e vetingut, kishte disa pasaktësi në deklarimet e pasurisë, por kurse si nuk kishte fshehje sipas komisionit dhe mungesë të ardhurave të ligjshme. Gjithë diskutimi u bë rreth faktit që ai kishte deklaruar pasurinë e tij në lek, duke i cilësuar lek të vjetra dhe pikërisht për këtë shkak i tërhoqi vëmendjen edhe vëzhguesi ndërkombëtar. Ndërkohë, po sot priten edhe 2 vendime lidhur me prokurorin e Tiranës Arben Nela dhe gjykatësin e apelit në Tiranë Ervin Metalla, të cilët me çfarë është dëgjuar në seancë dëgjimore publike të 2 këta persona, pra njerëz të drejtësisë, të gjitha gjasat janë që të mos e kapërcin me sukses testin e vetingut. E me mjaft interes pritet vendimi i ditës së nesërme në orën 12:30, ku do të shpallet verdikti final për Gjezair Zaganjorin, kryetar i gjykatës së lartë. E qartë. Claudia, unë falenderoj për të gjitha informacionet që përcollen në studio. Falenderit juve. Ne kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Për më gjerë, ju mund klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet i keni në kohë reale, të shoqëruara nga foto dhe video, mund shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News 24 në çdo moment duke klikuar. Në kulmin e sezonit veror, mjekët orë L vërejnë një shtim të dukshëm të infeksioneve të veshqit dhe fytit. Në ditë normale pune në shërbimin orë L në Poliklinikën e Specialiteteve në Tiranë, paraqiten mbi 60 qytetarë kryesisht me infeksione të veshqit. Mjekët bëjnë përgjegjës cilësinë e ujit në det dhe pishina si edhe higjienën personale. Nuk ka ditë që para derës së vizitave në shërbimin orë L në Poliklinikën e Specialiteteve nr. 3 në Tiranë, të mos djesh qytetarë në rrallë që presin për një vizitë të veshqit, fytit apo hundës. Ermonela është pacientja më e vogël, që para se të shkojë në klasë të parë ka ardhur për një vizitë tek specialistja Klodiana Zaharia, pasi ankohet se herë ndjen dhimbje të veshit. Vetë mjekja pranon se muaj korrik po mban rekordin e vizitave,
ku në një ditë numri shkon edhe mbi 60 pacientë. Si që pat, është një ditë super e ngarkuar, tani me çeljen e sezonit turistik dhe me gëlimin e pushuesve buzëdeteve, pishinave, fillojnë shfaqen edhe simptomat e organeve ORL. Kemi një pik, kulmin e pacientëve me simptoma dhe ankesa të ndryshme, që nga infeksionet akute, akutizim të veshëve kronik, që nga sinuzitet e infeksionet e lëkurës dhe të undës, dhe që nga tonsilitet. Pra, është e interesuar e gjithë sfera ORL. Bëjmë mbi 30 raste për të parë, plus rikontrollet, ta llogarisim 2 fishin. Përveç sezonës të Tiranës, që mbulojmë presim gjithmonë raste nga rrethinat, kemi shumë pacientë të themi nga Fushkruja, nga Kruja, Durrësi. Pacientë kemi nga rrethet për shumë kur vinë nga pushimet jashtë shtetit, sapo zbresin në aeroport, vinë direkt kërkojnë ndihmën e parë në ambulancat dhe qendra shëndetësore të Tiranës. Në këtë stin të vitit, infeksionet në aparatin e dëgjimit janë më të shpeshtat dhe më akutet, çka sipas mjekes kanë lidhje direkte apo indirekte me frekuentimin e detit apo pishinave. Me shpeshta tani me rritjen e temperaturave dhe rritjen e lagështirës në ajër, personave që lajnë në detin në pishinë ju ndodh bllokimi i veshit. Pra simptom, nëse marrim si simptom, numër 1 është pacient që vinë nuk dëgjojnë mirë, ju bllokohet veshi. Pastaj shkaku mund të jetë i ndryshëm. Më i rëndom dhe komun është serumen, që të thotë dylli në vesh, duke u larë pacientin në ujë, në det ose në pishin, bymet dylli dhe bën gufosje nëse bllokimin total të kanalit jashtëm të dëgjimit. Në raste të tjera, mund të jetë fillimi një infeksioni, një otiti i kanalit, që ne quajmë otit ekstern, pra infeksion i jashtëm, që ndodh kryesisht nga kontakti i veshit me ujin, fillon edhe kjo si bllokim. Pra kjo është simptoma e parë. Dhe numri më i madh i pacientëve është me probleme me veshin. Nëse tregohet neglizhencë ndaj një veshit infektuar, kjo mund të çojë deri në komplikacione të rënda, që përfundojnë me shtrim në spital. Pacientët janë mësuar që mund të kenë një medikament që ka përdorur disa vite më parë ose gjen një ilaç që ka konsumuar një familjar, edhe fillon e përdor pa mendimin e mjekut me shpresën se do t'i kalojë. Ndonjëherë dhe mund t'i kalojë, mund t'a godas në shenjë, por shumica e këtyre që guxojnë për ta mjekuar vetë, përfundojnë pasaj të komplikuar. Sigurisht veshi vjen goxha më i agravuar. Por si mund të shmangen infeksionet të tilla për ata që e kanë nisur tashmë plazhin ose që kanë në projekt breakdating? Është shumë thelbësore parandalimi një infeksioni në vesh në këtë stin nga piku i sezonit turistik është qëndron atë largimi i ujit të pishinës ose të ujit të detit nga veshi. Pra në rast se këto individ kur kthehen në hotel, në dhomë, në shtëpi, bën një dush, largojnë me anë të ujit të ëmbël edhe ujin e kripur, ky është një faktor mbrojtës. Ky vesh ka gjasa më pak për të infektuar. Në rast se megjithëse bën këtë procedurë, pacienti ka 2-3 ditë që ndjen sikur ka ujë në vesh, duhet të fillojë të paktën një alkool borik ose një salicilat tjetër në alkool të tretë. Me çfarë dozimi? 3 herë nga 4-5 pika. Me të avulluar alkooli, me të larguar nga veshi, bën një tharje të lëkurës dhe pH acid që parandalon infeksionet në këtë vesh. Jo më pak problematike cilësojnë edhe infeksionet e fytit apo të trakesë, qofshin ato virale apo bakteriale. Më shumë virozat ose stomatitet aftoze të gojës shfaqen te pacientët që notojnë në ambiente të mbyllura siç janë pishinat. Në rast se këto pacientë kanë vështirësi, shenjën e parë kanë që nuk kafshojnë ose nuk përtypin dot ushqime të kripura, siç janë djathi, ulliri, ose këto me shumë aciditet si limoni, portokalli. Nëse pacienti ka dhimbje kur përdor këto ushqime, tregon që në atë moment në gojë ka një plag, përshapur një aftë e re. Shumë herë këto kalojnë vetëm me përdorimin e ibuprofenit. Nëse një pacient përdor një individ 2 ditë 3 herë nga 400 mg, i sjell një goxha lehtësim dhe zakonisht stomatitet aftoze ose infeksionet virale të gojës, që janë më shumë herpetike, vetë kufizohen, kalojnë me këtë. Në rast se agravohet ky stomatit, komplikohet me mbivendosje të baktereve, sigurisht që kërkohet ndihma e specialistit, të vendoset një skemë plot mjekimi për të pasur rezultat. Në fund të bisedës mjekja apelon që në çdo udhëtim disa medikamente duhet të mbahen gjithnjë me vete. Individët që nisen me pushime ju këshilloj që të bëjnë një kuti të ndihmës së shpejtë dhe nga ana jone një autojatër do t'i këshillonim të merrnin me vete
një antiinflamator të përgjithshëm, të tipit do ta them në shqip ibuprofen, oki, ose dhe paracetamol të thjesht, një spray për undën, në rast se një pacient ndjen korrente kur del nga uji, ndjen që kur shkon mbas pushimit në diell ndjen undën e bllokuar, mirë është të fillojë të përdor të sprayn, e parandalon një infeksion në vesh, edhe një desinfektant të veshit sigurisht, që nga një alkool i thjesht borik, po ka dhe shumë lloje desinfektantësh të ndryshëm, medikamente me përqindje të lartë alkooli. Ju falenderoj dhe unë juve.